Nga protesta e studentëve përpara Ministrisë së Arsimit në studion e Faksionit ka ardhur Redi Muçi, pedagog, por gjithashtu edhe aktivist i lëvizjes për universitetin. Mirë se erdhët. Mirë se vjeta. A mund të thoni se ishte fitore protesta e ditës së sotme? Ishte fitore shumë e madhe, por jo thjesht për faktin se Ministria ose po themi Këshilli i Ministrave vendosi ta tërheq këtë pikën 4 që u mbi vendos, por fitoria më e madhe është fakti që kemi të bëjmë me një lëvizje ose një protestë spontane masive të studentëve, të cilët artikulojnë, siç duhet ta theksojmë në mënyrë masive, pra artikulojnë pikërisht pikën nevralgjike të problematikës së universitetit sot. Dhe kjo është fitoria më e madhe, mendoj. Do të kërkoni plotësim të 4 pikave në blok? Po, në fakt, protesta duke pasur këto përmasa shumë e larmishme dhe është vështirë thuash se çfarë do vendosi çdo grupim studentësh, po ta quajmë kështu, domethënë, por që ideja është që edhe nga artikulimi i tyre, ashtu siç unë e kam ndjekur edhe i pranishëm protestë, po edhe nga mediat, artikulimi është shtruar shumë gjerë. Pra, domethënë, është siç thash, është kapur problematika e universitetit jo thjesht nga VKM-ja e cila e shtonte tarifën, por nga problematika më e gjerë që lidhet me tarifën ekzistuese, që lidhet me gjithë koston e vështirë të jetesës që kanë studentët, pra është një problematikë shumë e gjerë. Dhe nga ky aspekt besoj se këmbgulja e studentëve do vazhdoj. VKM-ja në vetvete ishte si ajo pika e ujit e cila e derdhi gotën, sepse në fakt edhe vit pas viti edhe si pjesë e lëvizjes për universitetin me studentët kemi bërë protesta të përvitshme ku e kemi nënvizuar faktin se problematika janë tarifat e larta. Dhe jo vetëm kaq, jo thjesht tarifat, por gjendja e përgjithshme e universitetit. Pra, po themi, të ardhurat e universitetit janë fare të pamjaftueshme. Buxheti i shtetit për universitetin është jashtëzakonisht i papërfillshëm, nëse më do të them kështu, për të plotësuar nevojat minimale bazike fare, po flasim për universitetin. Shiko, fillimisht ka pasur 2 reagime nga Ministria e Arsimit. Ministria Nikolla fillimisht të tha se do të shfuqizojë VKM-ja, por më pas paralajmëroi dhe ngritjen e grupeve të punës për të punuar për pikat e tjera. Mjafton ky angazhim i ministres për të zgjidhur këto kërkesa që të përfundojnë protestat? Në fakt, është një anekdotë që këtu në Shqipëri nëse s'do të bëhet diçka, atëherë ngre një grup pune, gjithmonë nga pikpamja nga ana e qeverisë, domethënë, që unë shpresoj shumë që këto grupe të punës të vërtet bëjnë ndonjë punë kësaj radhe. Megjithse nuk kam shumë shpresë për faktin e thjeshtë se siç thash studentët nuk është herë e parë që po protestojnë. Kanë protestuar vit pas viti prej shumë vitesh tashmë. Që kur u fol se do miratohej reforma në arsim, pasi u miratua vit pas viti është protestuar për një dhe gjë. Madje ju i dini, besoj, edhe incidentet që kanë ndodhur me vetë zonjën ministre nga reagimi i studentëve, pra para disa vitesh apo. Kështu që reagimi ose qëndrimi i ministrisë, po i qeverisë në përgjithësi ka qenë thjesht heshtje, ignorim sa herë ka pasur ndonjë akt simbolik i protestës së studentëve. Kryeministri për shembull herën e fundit ka reaguar si zakonisht, ka thënë që mos do jenë ngelsa këta, do jenë ndonjë katranjos i cili po bën zhurmë. Kështu që është shumë i vonuar nga ky aspekt ky grup i punës që më në fund vendosi të ngrihej, megjithatë shpresoj që megjithmonë ta shqyrtojnë buxhetin e shtetit për arsimin e lartë, apo për arsimin përgjithësi, të arrisin atë në mënyrë që të mundsojnë universiteteve që të ulin tarifat. Në fakt, protesta e studentëve e ditës së djeshme, por edhe sot ka nxitur shumë debate edhe për mënyrën se si është implementuar ligji apo reforma e arsimit të lartë. Ju si aktivist i lëvizjes për universitetin, por edhe si pedagog, mund na thoni, a janë zhvilluar dëgjesa me përfaqësues nga universitetet përpara se sa të bëjë ligji për arsimin e lartë? Ato që ju i quani dëgjesa kanë qenë disa mbledhje fare formale, jashtëzakonisht formale. Pra, jo me stafet pedagogjike, me pak vetë ndoshta që kryesisht kanë qenë edhe drejtues të fakulteteve, të cilët janë mbledhur dhe është diskutuar në mënyrë fare të përcipt se çfarë do jetë reforma në arsim, ndërkohë që nëse do kthehemi mbrapa në kohë, thuajse të gjitha qëndrimet kolektive të stafeve akademike të çdo fakulteti e kanë kundërshtuar ligjin ose reformën që do kalonte katërsipërisht, e kanë parë nga të gjitha aspektet. Dhe të gjitha këto, po t'i quajmë kështu kundërshti ose sugjerime, nuk janë përfillur fare nga qeveria. Thjesht është procedurë si zakonisht, si normalisht do them, me miratimin e reformës. Po
Thelbi i reformës këtu dua të nënvizoj, ose arsyeja pse jemi në këtë situatë ku jemi. Sepse thelbi në vetvete i reformës është vetë financimi i universiteteve publike. Ç'do thotë kjo? Do thotë që në logjikën e funksionimit një universitet publik do funksionoj njësoj si një universitet privat, siç ka funksionuar deri më sot një universitet privat. Që do të nuk kuptoj, për shkak se nuk i plotëson dot nevojat financiare, atëherë do duhet që të gjejmë mënyra për t'i plotësuar këto nevoja, dhe mënyra evidente janë tarifat e studentëve. Se nga tjetër, nëse buxheti i shtetit nuk ka ndërmend të rritet, atëherë si do plotësojnë këto nevoja nga tarifat studentore. Në fakt, që mbase t'ju paraprit pyetjes, që qeveria thot ose ministra dhe Rama kanë thënë që në 2014 nuk janë rritur tarifat, që është e vërtet. Njëtës duhet haruar që vit pas viti kanë bërë protesta për t'i ulur tarifat. Por nga ana tjetër në vetvete VKM-ja është një mënyrë që de facto t'i rrisi këto tarifa, duke qenë se do mbigarkonte, po themi, studentët që do përsërisnin një provim, pavarësisht se në mënyrë, po themi, kështu formale nuk janë rritur tarifat si vlerë, po themi, si vlerë nominale. Kështu që de facto tendenca është gjithnjë më tepër që arkat e universiteteve publike tani më të rriten me tarifat e studentëve. Kështu që tendenca është kjo. Siç thash, kjo është thjesht pika e fundit që derdhi gotën, sepse kjo është tendenca. Pse? Sepse ky është ligji. Kjo është qeveria që e sigurt është që nuk ka ndërmend të rrisë buxhetin për arsimin. Dhe ja se ku shkojmë. Dhe nëse më lejon një problematik tjetër që lidhet po me këtë reformë, është fakti që përderisa është e domosdoshme që financat vinë nga tarifat e studentëve, atëherë kriteret e cilësisë bien për tokë. Sepse nuk mund të vendosim kriteret të përjashtojmë student, sepse këta studenta duan që të vjelin tarifat. Kështu që dua të them, kriteret hyrëse nëpër universitete kanë rënë për tokë. Në diskutimet që bëhen, nëse ne për shembull si pedagog ose si departamente, themi që për lëndën tonë, për specifikën e lëndës, duhet për shembull, po e marr si shembull që një student të ketë një mesatare matematike 7 ose 7.5, fizike gjithashtu. Atëherë kjo hidhet poshtë nga senatet akademike, sepse justifikimi i tyre gjithmonë është që po ne nuk i mbushim dot, nuk i plotësojmë dot kotat, ne duhet të plotësojmë kotat që të vjelim tarifat. Për të hapur niveli master, jo vetëm master profesional, por edhe master shkencor. Është e njëjta problematikë. Është e njëjta problematikë. Me notën 5, studenti hyn në master shkencor në disa fakultete. Me të vetëm arsye tim, sepse nëse nuk vinë këtu në master, do vënë te privati. Kështu që a janë të përfaqësuar studentët nga bordet drejtuese, por edhe nga stafi akademik në universitete, pasi do të vim tek një pikë tjetër që e tha dhe ministria, për tarifat janë përgjegjës vetë universitetet, fakultetet. A janë të përfaqësuar studentët? Fatkeqësisht duhet të them se nuk janë fare të përfaqësuar. Dhe këtu do duhet të tërheq veshin. Ju jeni vetë pedagog, pse e thoni këtë? Po sepse do duhet që studentët të kenë një strukturë që të mund të përfaqësohen. Sepse me zërin tim përfaqësohen në mënyrë jo formale, si ta themi, ose jo zyrtare. Por ama që të ndihen realisht të përfaqësuar në vendimarrjen e universitetit, në dekanat, në senat e merat, do duhet që të funksionojnë ato që quhen këshilla studentore, të cilët për fatkeqësisht mund t'i krahasoja këtu në Shqipëri vetëm me sindikatat. Domethënë një organizëm kështu i atrofizuar, i cili her pas here zhvillon ndonjë aktivitet për të thënë që jam edhe unë këtu, por ama totalisht i shkëputur nga problematikat e studentëve, nga nevojat e studentëve, absolutisht jo demokratik në zgjedhjen e vet, jo i gjallë, si ta them, si organizëm. Ka shërbyer më tepër si një mënyrë që administrata universitare të justifikojë veten dhe të thotë që ja se ku e kemi në përfaqësinë e studentëve. Po në fakt absolutisht nuk janë përfaqësuar ndonjë studentët. Nëse vini re në muret e fakulteteve kemi postera nga këshilla studentore që thonë do organizojmë një parti, kështu që mbledhim studentë, por asgjë në lidhje me problematikat e studentëve. Kështu që fatkeqësisht nuk janë të përfaqësuar, por çështja është që nga lëvizje masive të tilla si kjo që po shohim, ekziston gjithmonë mundësia që të lindin forma të ndryshme organizimi, të vetë organizimit të studentëve, që të marrin iniciativën, të përfaqësohen grupime të ndryshme. Nuk është e domosdoshme, nuk është e thënë që të ngelemi te ato që janë formalisht të njohura nga strukturat universitare. Kështu ka ecur përpara edhe në përbot. Kështu është bërë e mundur që grupime të ndryshme studentësh të kenë një zë, të përfaqësojnë veten e tyre dhe shoqjet e tyre. Kështu që shpresoj se kjo do jetë tamam fitoria më e madhe nga kjo protestë. A vendosin vetë universitetet për tarifat e studentëve? Po shiko, siç e përmenda pak më parë, ligji e lejon vetë financimin. Ligji i ri pra që ka kaluar përcakton faktin që është qeveria ajo që përcakton
tavanin, pra tarifën maksimale të mundshme që mund të vendosin universitetet. Kështu që vendosin tavan qeveria. Kështu që praktikisht të gjitha universitetet tentojnë të kapin këtë tavanin. Pse? Për arsye se buxheti i shtetit është i pamjaftueshëm për nevojat e tyre. Në qoftë se qeveria do vendoste që e para e punës të rriste buxhetin për arsimin, që të plotësonte nevojat, dhe e dyta pastaj t'i lehtësonte studentët duke e ulur tavanin, atëherë ja se ku zgjedh problematika. Do me thënë, tu thuash universiteteve sot që ju jeni ju përgjegjës se ju duhet t'i ulni tarifat, është si me thënë që dilini zot vestes tuaj. Atëherë nga do gjenerohen këto fonde. Për të mos marrë një shembull në një universitet privat në Durrës, i cili ambientet e tij i përdor edhe për videoklipe këngëtarësh, në mënyrë që të gjenerojë të ardhura, domethënë. Nëse degenerojmë në këtë farë pike, edhe universitetet publike atëherë çu kuptua, domethënë, me gjithë kjo retorika që reforma rresh që rrisin cilësinë, ndërkohë që krejt e kundërta kanë ndodhur. Gjithë thelbi i reformës ishte që shteti hiqte nga vetja përgjegjësinë për financimin e universiteteve publike. A janë të zgjidhshme të 4 pikat e studentëve që janë të parashtruara edhe në peticion? Mund të zgjidhë qeveria kaq shpejt sa kërkojnë studentët, pasi ata deklarojnë nuk do të rriqen nga protesta derisa të marrin zgjidhje zyrtare për të 4 pikat. Jo fjalë boshe, deklaruan sot. Qeveria mund t'i zgjidhë sepse është qeveria ajo që vendos se ku i alokon fondet e veta që mbledh nga taksa paguese, kështu që në vetvete qeveria nëse do ta kishte si prioritet arsimin në vend, atëherë sigurisht që mund ta zgjidhte. Çështja është që nuk duhet presim që qeveria në një farë mënyrë të vihet në pozitë, të ndjehet në faj dhe prandaj të reagojë. Është vetëm këmbgulja e studentëve ajo që do trysnia, si kjo e sotmja dhe e dieshmja, e cila do sjellë ndonjë ndryshim, domethënë, sepse ndryshe asgjë nuk ndodh nga sot nesër, por ama me këmbgulje gjithçka arret. Dhe fakti që studentët janë artikuluar masivisht, kjo ka mposhtur edhe frikën e tyre, edhe ndaj pedagogëve, edhe ndaj ministrisë, dhe siç thash, pra kjo është shumë shpresdhënëse për të ardhmen, për angazhimin e tyre. Flitet ndërkohë, teksa shohim protestën, është e dyta protestë e studentëve, është mbështetur edhe nga fakultetet dhe universitetet të ndryshme të kryeqytetit, por edhe të rretheve. Flitet për një organizim të underground, po është e vërtet apo janë vetë studentët, është spontane si protestë? Jo një lëvizje për universitetin, flitet për një organizim politik, çfarë ndodh në të vërtetë? Në të vërtetë është një lëvizje krejt spontane. Lëvizja për universitetin nuk do të harrojmë që është një lëvizje e cila ka qëndruar në mënyrë konstante pranë studentëve me problematika dhe sidomos me problematikën e tarifës. Së fundi aty rre, kjo është pika nevralgjike e reformës dhe e ka artikuluar her pas here. Por çështja është që nuk është vetëm lëvizja e universitetit ajo që ka bërë të mundur masivizimin e protestës, është një reagim krejt spontan i studentëve, besoj unë, domethënë nuk mund të bëhet fjalë këtu për një agent të fshehtë të ndonjë grupimi, qoftë edhe partijak, për të ushtruar presion tek qeveria ose kur ka një masivitet kaq të madh studentësh, një masë të madhe kaq studentësh, të cilët duhet të theksuar që kanë fare të qartë në kokë se me çfarë problematike përballen dhe fare të qartë në kokë se çfarë pikash të kërkojnë për tu zgjidhur kjo problematikë. Kështu që aludimet të tilla janë, besoj se në çdo lëvizje masive ekzistojnë gjithmonë të tilla aludime. Në qartë, por duhet vite pyetje tjetër. Studentët artikulojnë në larg politikat, na qëndrojnë nuk është një lëvizje politike, na qëndrojnë politikanët larg. Pse? Ka një mungesë besimi për zgjidhjen politike që mund të jepet kërkesave të tyre? Po, se unë besoj se kjo nuk është çështje politike. Sepse fundja reformën që ne përmendëm pak më parë e ka nisur qeveria, partia e cila sot është në opozitë. Partia e djathtë. E nisi, nuk e çoi deri në fund, u ndrua pushteti dhe pastaj e konkludoi kjo tjetër. Domethënë nuk është çështja që të presim një zgjidhje politike. Çështja është që nëse duam të fitojmë disa të drejta, atëherë duhet të këmbgulim aty në mënyrë konstante. Është vetëm këmbgulja ndaj të drejtave. Ne harrojmë shpeshherë faktin që shumë të drejta që të gjithë ne i gëzojmë sot, si liria e fjalës, liria e votës, tetorari shqimpune, gjitha këto, janë të gjitha drejta që janë fituar me luftën e grupimeve të caktuara, po them jo thjesht ne si shoqërisë shqiptare, po edhe në të gjithë botën. Është thjesht përpjekja e konstante dhe e vazhdueshme, ajo që përfundon duke u shkruar në ligj dhe pastaj bëhet normë. Dhe të gjithë ne i konsiderojmë si drejta që na janë dhënë nga Zoti, po ndërfakt janë dhënë nga lufta konstante e, siç thashë, e shoqërisë në përgjithësi.
Një pyetje ka bërë kryeministri për sa i përket reagimit të tij për protestën e studentëve. A jemi të gatshëm të paguajmë ne për ngelësit? Si përgjigjen ju kësaj pyetje dhe çfarë komenti keni për termin ngelës që përdoret? Për mendimin tim, termi ngelës është një ndër termat më denigrues që ka përdorur kryeministri, në fakt, po edhe kryebashkiaku për shembull i Tiranës me shpellarët, edhe më parë ish presidenti sotëm me kokpalarët. Pra por ky i ngelësve është termi më denigrues për faktin e thjeshtë sepse nëse ne do marrim konsiderat sakrificat që bëjnë studentët sot, ndërkohë që do duhej që ata të ishin të fokusuar 100% në arsimin, në dijen që duhet të përftojnë dhe në profesionin e tyre të ardhshëm, ndërkohë që sakrificat janë të detyruar të bëjnë, duke punuar. Se unë jam pedagog, unë shoh për ditë, kur përballesh me studentë janë të drobitur, të cilët thonë se ne duhet të shkojmë prapë të punojmë nëpër call center ose kamarier ose ku diun se çfarë. Në mënyrë që të jemi ndjen të përballojmë tarifën e studimit, në mënyrë që të përballojmë jetesën në Tiranë. Duhet të haruar që në Tiranë çfarë po ndodh me studentë në gjithë botën, ka lehtësira për studentët. Çfarë them, që nga blerja e rrobave deri te gjërat e tjera. Këtu studentët paguajnë njësoj ujin, dritat, transportin publik, gjithçka për studentët është njësoj si për një familje me 2 të punësuar. Kështu që imagjinoni për një student i vjen nga rrethet se sa e vështirë është për të jetesën në qytet. Dhe të dali kryeministri, i cili nuk duhet haruar që ministrat e tij i ka me plagjatura, dhe të dali dhe të akuzoj studentët se janë ngelsa, me këtë term denigrues të kohës të diktaturës, ku si them unë, nivelin e një personi e përcaktonte nota që ka marrë, domethënë me një farë kështu fodulluke të padëgjuar ndonjëherë, domethënë është komplet e denigruese për studentët. Aq më tepër që duhet pasur parasysh që studenti ngelës është një student me të cilin duhet punuar më fort. Studenti ngelës është ai me të cilin unë duhet punoj më fort. Sepse është një person që është tërësisht i demotivuar nga kjo shoqëri në përgjithësi, po edhe nga ai institucion arsimor. Duke bërë këtë ndarje, a demotivohen studentët për t'u ofruar sistemit universitar, arsimit lartë? Demotivohen për çfarë? Për të studiuar. Teksa kryeministri i cilëson ngelës ata që mund të mësojnë më pak? Për mendimin tim, cilësimi i kryeministrit thjesht e ka rritur mllefin në gjithë shoqërinë për këtë term që përdori, dhe jo, nuk besoj se ka demotivuar studentët. Detyra e kryeministrit dhe e qeverisë është që studentëve t'u bëjë gjithnjë më të mundur aksesin në arsim dhe cilësinë që do marrin në arsim. Jo t'ua vështirësoj gjithnjë më tepër duke rritur tarifat, duke harruar tërësisht universitetin. Kështu që nëse studentët janë ngelës, është sepse unë gjithmonë mendoj se faji është i institucionit, në çdo rast. Nëse një fakultet nuk nxjerr student mirë, faji është i fakultetit. Në të gjitha aspektet, në cilësinë e mësimdhënies, në kushtet që ka, në mënyrën se si seleksionon studentët, në mënyrën se sa respekton, po themi, orën e mësimit, nuk është i studentëve. Studentët, ke plot raste që ke studentë ekselentë në gjithë botën që janë me origjinë shqiptare, domethënë është demotivimi që ata hasin në radhë të parë, që nga perspektiva që kanë për të punësuar, sepse kemi plot studentë të cilët janë të diplomuar dhe punojnë për call center-a, edhe deri tek marrëdhëniet e përditshme me pedagogët, marrëdhëniet me tekstet arsimore universitare, me kushtet në të cilat po themi zhvillohet mësimi. Dhe gjitha këto janë aspekte që i demotivojnë, gjitha këto janë aspekte që u bëjnë të mendojnë që nesër duhet të emigrojnë jashtë vendit. Sa emigrant kemi në jashtë vendit? Për kryeministrin kjo është një gjë normale. Fakti që të rinë emigrojnë. Kryeministri ka një strategji tjetër, punësimi për të huajt në vendin tonë. Ai më herët ka përmendur shprehjen punë ka, por nuk ka profesionist, dhe tashmë me sa duket qeveria ka menduar për një strategji për të afruar të huajt të punojnë në Shqipëri. Unë nuk e di si me thënë drejtë se çfarë në kupton kryeministri me këtë, që të afrojë të huajt në Shqipëri, kur një ndër, po do ta cilësoj ndër problematikat kryesore të vendit është largimi i trimit të diplomuar, të cilët largohen jashtë shtetit dhe të cilët gjejnë punë aty ku shkojnë. Kështu që mua më duket thjesht si një tallje e radhës që kryeministri zgjedh të përdorë, domethënë ose kryeministri i ka shumë qejf batutat dhe hedh nga i batut dhe gjithë ne pastaj kalojmë kohën duke argumentuar ose duke komentuar batutat e tij. Problemi është shumë i rëndë. Është jashtëzakonisht shumë i rëndë. Me di studentët që flet duan të largohen nga vendi. Për ta përmbyllur, ju e njihni shumë mirë sistemin universitar
Atëherë duhet plotësojnë apo duhet të shtojnë kauza të tjera të studentëve protestës që kanë nisur, kanë paralajmëruar, me sa duket që do të përsëritet protesta ditën e nesërme, në orën 8 përpara kryeministrisë. Nëse jepet zgjidhje, paktën për 3 pikat, 4 pikat e peticionit që kanë nisur kanë mbledhur dhe firmat e para, a duhet shtojnë kauza të tjera, çështje të tjera, probleme të tjera në këndvështrimin tuaj duke njohur sistemin? Problematika ka pafund universiteti, domethënë, që po ti hy tani ti numëroj me radhë, nuk na del koha, por çështja është që nëse ngelen besnik thelbit të gjës, e cila është që buxheti i shtetit për arsimin duhet të rritet në mënyrë që universitetet kenë mundësi t'i ulin tarifat, atëherë kjo është një arritje kryesore, mendoj unë, sepse rritja e buxhetit do në kuptoj edhe më tepër fonde për të rregulluar infrastrukturën, për shumë shkat tjetër për cilën ka nevojë universiteti. Sigurisht që nuk i zgjidh të gjitha, por për mendimin tim, nëse i qëndrojmë besnik kësaj pike dhe ushtrojmë presion të vazhdueshëm, jo thjesht ndaj kësaj qeveri, por ndaj gjitha qeverive që do vinë në pushtet, dhe ja dalin që të organizohen në mënyrë efektive dhe aktive dhe të vetë organizohen, atëherë kjo është pika nevralgjike në cilën duhet të këmbgullim, mendoj unë. Redi Muçi, faleminderit për këtë bisedë në studio. Faleminderit juve. Do të shkojmë tani në publicitet.